Presidenti I Republikës Bajram Begaj priti sot në takimin përmbylljes të saj në Tiranë presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Në fokus të bisedës ishte rrugëtimi I Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe hapja negociatave për grup kapitullin e parë. Ishte vetë von der Leyen e cila shkruajti në një postim në platformën X vlerësimin për angazhimin e presidentit Begaj për të ardhmen e Shqipërisë në BE. E vlerësoj thellësisht angazhimin tuaj personal për të ardhmen e Shqipërisë në bashkimin ton, si dhe perspektiva juaj unike për pajtimin, integrimin dhe prosperitetin e rajonit. Presidenti Begaj I përgëzoi von der Leyen për vendosjen e integrimit të Shqipërisë dhe të Ballkanit Perëndimor në BE në krye të përparësive përgjatë mandatit të dytë të saj si presidente e Komisionit Evropian. Zyrtarja e lartë e Unionit mbërriti në Tiranë një ditë më parë, ku zhvilloi një takim edhe me kryeministrin Edi Rama si nisje të turit që po zhvillon në vendet e Ballkanit Perëndimor.